Norvegjia. Norvegjia është një Erling ekip Haaland. është një ekip shumë e fortë, është shumë stabile si ekip edhe mu më pëlqen shumë. Domethënë unë si vjet jam kështu Team Norway, apo dhe? Po kom qef se edhe miqën e kam atje, mos pinë qef, as i pak. Jo, Për shkak të jo, Haaland apo të jo, më pëlqen pëlqen- komplet më ekipi? pëlqen- Migjën Francë, veç pak, Se- që të do shka më ndërlidh. Jo, po E me Francën ti. Po me Francën jam zi. A është dorë nga Portugalia? Si të hesh Pezhenevës në Francë që hen, Në kufi me njerëz aty. grema, grema Unë bosnjane unë unë komizit. për ndryshe, unë për ndryshe dihet, unë jam fan si Real Madridit dhe jam fan si edhe Cristiano Ronaldos. Edhe me thonë drejtën më ka kriju një bindje se na shqiptarët a e ke po e kena një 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 po një mendim që gjithçka është e ndrest, apo kupton? Jebe e ka ndreq, ai, jebe ja kthej kë, jebe ja lëshoj atina. Apo kupton, i kena të ndrest ato sanet. Jo e fitoi Messi vjet e si vjet kam një ndreshtina. Se di, me lojën me me Kolumbinë e kom pa një Portugali jo shumë të interesuar me thonë drejtën. Nuk e di nashta edhe ke, Për qomit, për është pak e qomit. qëllim të mos me konë në anën e njëjtë me Argjentinën se menoj që Po, i mundet ka një mundet klasë për volk. mundet me konë finalja më e madhe në histori të futbollit. Do të thonë Portugalia, Argentina, realisht mundet me konë. Po Në thua që këtë kanë bërë pjesën- matematika. Kam bërë, jo kam bërë matematika, po Se u pa që thash nuk dhe e thash, na nuk jena e shqiptarë, kanë na menojna dhënë që e kanë ndreq ata, po kupton. nuk e Si- kanë dhënë shumë zor se pash Jo, edhe lojën dje Kolumbia ishte Për me konë, për me Vraponte konë më shumë shumë. korrekt. Kolumbia ka luajtur shumë me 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 këtë qenien.